Djerët orës 14, gjatë një kontrolli në shtëpinë 45 vjeçarit BB në fshatin Kamjan, realizuar me urdhër të gjykatës, janë ndaluar 3 shtetas të Shqipërisë, dy prej të cilëve nuk kanë patur të rregulluar qëndrimin e tyre në Maqedoni, njëri 19 vjeçar nga Librazhdi dhe i dyti nga Pogradeci, 48 vjeçar. Dy shtetasit shqiptar të cilët kanë qëndruar ilegalisht në vendin tonë janë arrestuar dhe dorëzuar në stacionin policor në Gosivar, kurse më pas tek njësia për kriminalitet të ndërkufitar, migracion, të huaj dhe readesim për procedur të mëtejshme, që të dyve u shqiptuar masë ndalesës për një vit hyrje në Maqedoni, ndërsa mbrëm vonë janë deportuar për në Shqipëri. Në kuadër të aktiviteteve të sektorit për punë të brendshme në Tetov në kuadër të zbulimit për prerjen ilegale të drunjve, transportin dhe shitjen e tyre, dje rreth orës 17 në fshatin Zdunj, në rrugën lokale për në Gostivar është ndaluar vetur Fiat Ducato me targat të Gostivarit, që e ka drejtuar 61 vjeçari BV nga Gostivari. Në vetur ka patur rreth 3 metër kub dru për djegje. Vozici është arrestuar në stacionin policor në Gostivar, ndërsa vetura është marrë dhe dorëzuar në policinë pyjore. Pa kohë më vonë, në rrugën Gostivar-Kërçof, në afërsi të separacioneve është ndaluar vetur Renault me targa të Gostivarit, që ka drejtuar 59 vjeçari GJ, ku ka patur rreth gjysmë metër kub dru për djegje. Edhe personi në fjalë është arrestuar, kurse vetura bashkë me drujt është dorëzuar në policinë pyjore.